Prokuroria e posaçme ka nisur komunikimin e akuzave ndaj Arben Ahmetajt, Klodian Zotos dhe Mirel Mërtirit lidhur me fraksionin e ndarë të incineratorit të Elbasanit. Këtë të njëjtë, avokatat e të pandehurve ishin thirrur për të njoftuar me akuzat në orën 14, por prokuroria e posaçme u shtyu për në datën 26. Prandaj kishim ardhur që të merrnim akuzën, po nuk është bërë. Ju kishte njoftuar spak? Po, po, zyrtarisht, zyrtarisht. Kishin orën 2:30, 3:30. Fletirje për të paraqitur së bashku me avokatin kishte dhe ish bashorti Ahmetajt Albina Macka së bashku dhe me avokatin e saj. Por dhe ajo do të paraqitet në datën 26. Ahmetaj është në netim për procedimin penal 277 fraksion 1, për veprat penale pastrim parash, korrupsion në 6 raste dhe fshehje pasurisë në lidhje me incineratorin Elbasanit, i timi nisi pas kallëzimeve që u bën ndaj tij, se ka përfituar dhurata udhëtime të paguara nga administratorët e incineratorëve.